Atëherë jam gjaj Aslan Kërtushës, marr shkas nga përfundimi i seancës rallës, për të prononcu para kamerave të tyre për pislliqet që po bëjnë prokurorët. Dhe prokurori i Qeçës nuk e shoh të keqen këtë Drini Pali, se Drini Pali është njëriu që është i përdorur më lehtë nga ustallarët, nga agallarët e vet. E keqja është Agron Gjana një, që pa miratimin e tij dosja nuk mbyllet, dhe pa rekomandimin rrugën që duhet marrë dosja, ja jep Agron Gjana. Dhe nuk marron me Agron Gjana, po është dhe Adriatic Lalla në këtë mes. Pse është Adriatic Lalla në këtë mes? Në momentin, më falni se unë jam më tepër revoltuar se emocionuar, në momentin kur gjykata shpall datën e gjyqit dhe akuzën për cilën do gjykohen dytë pandehurit, aty ne u shokum. Pasi unë jam personi që ka marr kontakt me ish prokurorin e Qeçës që ka bërë 5 muaj hetim mbi këtë çështje, në rrugën më zyrtare ligjore i ka kërkuar takim si gjaj i viktimës. Më ka prit dhe më ka thënë kush është shqetësimi juaj që kërkon takim me mua. Tekstualisht i kam thënë vetëm kaq. Kërkoj një garanci se po flitet poshtë dhe përpjet që ai ka shit bizneset. Dhe duke shit bizneset ne jemi tre se këtu mos ka një ndërhyrje në formë të pisët. Më ka garantu me burrëri ligjërisht, më ka thënë, rri qet nga kjo anë, leku nuk do të hyjë punë. Faj është i vërtetuar katërcifrisht që vrasja është me dashje në bashkëpunim. Provat janë të pakontestueshme, ka thënë. Nuk ka njëri mund edhe me dashje mundësi për të tjetërsu. Në ky moment ne kemi një tepër qetë. Na vjen një histori, largohet ky krimet e rënda dhe ikën në me prokuror tjetër, fillon çështja me Drini Palin. Drini Pali pastaj fillon ky kalvar. Ne direkt njoftojmë prokurorin e përgjithshëm, Adriatic Lallën, në dy rrugë. Në rrugë konfidenciale dhe institucionale. Përgjigjen në rrugës konfidenciale do ta them në një prononcim të dytë. Kurse kjo përgjigje që nga dhanë rrugës institucionale nuk përbën ai sekret. O na kujton ne për Budollej, ose veten e qush shumë të fuqishëm, dhe na thotë që rrini të qetë se unë kam nisë një letër ku kam kërku sqarime në përmjet përgurisë redit durshët. Ke kush kërkon sqarim zëtërje, ke ato që e kanë bo qorbën, ke ato që a i a ka tha një herë në zyrë, ke kush kërkon sqarim? Pse nuk vepron, si që vepronët ke gjithë të rastet që të bi një apo dy prokuror nga prokuroria përgjithshme të hullin dritë mbi këtë qorbë që kanë bo këto? Kaq kisha, më fani edhe qofse jam tepër i revoltuar, më të kenë thënë gjë që s'duhet të thënë.